Urojmë gjithëve të nderuar shikues po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Ju njohim për fillim me disa nga titujt kryesor. Filloi asfaltimi rrugës Besim Telaku në Ortakoll. Në zgatar të Opojës u mbajt manifestimi tradicional kulturor Sofra e Ymer Prizrenit. Në Prizren u hap ekspozita e Holokaustit dhe vuajtjet e romëve. Oferta ma big, ma gigante, ma grandiose, erdhë në Burger King. Typik King për 5 euro. Burger King. Të premtën ka filluar asfaltimi i rrugës Besim Telaku në lagjën Ortakoll. Meqenëse po përfundon restaurimi i saj me infrastrukturë moderne si kanalizim, ujësjellës dhe ndriçim. Në vazhdim të punimeve të shumta infrastrukturore në rrugë të ndryshme të qytetit të Prizrenit, kryetari Shaqir Totaj, së bashku me drejtorin e shërbimeve publike Qel Lamaj, vizituan punimet që po zhvillohen në rrugën Besim Telaku në lagjën Ortakoll. Totaj tha se infrastruktura nëntokësore ka përfunduar, gjërësa sot pritet të përfundoj edhe shtrimi i shtresës së parë të asfaltit në këtë rrugë. Dhe ju jemi të rruga Besim Telaku, ku infrastruktura nëntokësore ka përfundu dhe sot pa fillon shtrimi asfaltit. Është një projekt që le ka vlerën diku 200.000 euro, edhe kontrata është lidhë me 23.9.2022, edhe kjo rrugë po përfundon para asfaltit. Si që përshijet, është duke ushtru shtresa e parë, e cila është 8 cm, shtresa e dytë do të shtrohet pak më vonë, dhe janë në pyetje 2160 metra katror asfalt që kanë më ushtru, edhe jam i sigurt se do të lehtëson qarkullimin brenda qytetit edhe banorëve, sidomos në këtë rrugë, do të lehtëson komunikimin në pjesë tjera të qytetit, mirë po komuna natyrisht do të vazhdon edhe me punë tjera, edhe me rregullimin e rrugëve tjera brenda qytetit, për të lehtësu sa do pak atë ngarkesën që ka pas trafiku urban në qytet, edhe në këtë mënyrë të ndikojmë në rritje të kvalitetit jetës të gjithë shtetarëve të komunës Prizren. Drejtori i shërbimeve publike Qel Lamaj theksoi se ky projekt infrastrukturor përveç asfaltimit përfshin edhe rregullimin e ujësjellësit, kanalizimit të ujrave atmosferike dhe atyre të zeza, si dhe ndriçim. Kjo infrastruktur ka të bëj me ujësjellës, kanalizim të ujrave atmosferike, kanalizim të fekale, kena ndriçim, trotuare. Është një infrastrukturë moderne që ne tani, pas kësaj rrugë, i kena të planifikuar që rruga e cila vjen prej Qylhanit edhe vjen deri këtu, ka mu bon kryrë i asfaltit edhe ka mu rri asfaltur edhe një shtesë asfaltit. Gjithashtu edhe prej aeromarketit. Do të vazhdoj ka territori arsimit deri të semaforat. Do më thonë, do të bëhet një lloj unaze e mirë e cila shpresojmë që do të shkarkoj edhe komunikacionin në Prizren. Ky projekt është mjaft i rëndësishëm për banorët e zonës duke lehtësuar jetën e tyre pas një periudhe të gjatë me vështirësi. Kjo rrugë është një prej damarëve të rëndësishëm që lidh lagjën Ortakoll me pjesë të tjera të Prizrenit dhe lehtëson lëvizjen e qytetarëve. Në vendlindjen e patriotit kombëtar Ymer Prizreni në zgatar të Opojës është organizuar manifestimi tradicional kulturor Sofra e Ymer Prizrenit. Për detajet të tjera, ju ftojmë të ndiqni kronikën e zgjeruar. Zgatari, vendlindja kryetarit të parë të shtetit të parë autonom shqiptar Ymer Prizreni, të premten ka qenë mikpritës i pjesëmarrësve të manifestimit tradicional Sofra Ymer Prizrenit me rastin e 145 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Kreu i komunës së Dragashit, Bexhet Xheladini, tha se është nder për trevën tonë që njëri nga ideatorët e lidhjes shqiptare të Prizrenit, Ymer Prizreni, ishte nga zgatari, ku burrat e mdhenë të kombit u mblodhën për t'i dalë zotat dheut i cili po rrezikoi nga aspiratat gllabruese të fqinjeve të pabesë. Bashk me krerët e kombit si Abdyl Frashi, Suleiman Vokshi, Ilias Pash Dibra, Shaib Spahiu e të tjerë, i priu i madhi Ymer Prizreni, ku historia për një kohë e kishte lënë në nënhije personalitetin e Opojës, njërën më të madh të këtij trulli e që deri në vitet e 90-ta pak dihe për vrepentarinë e tij.
Par në këtë periud, intelektualet e opojes në fshatin zgatar i kushtuan rëndësit e madhe për këti personaliteti. Përfaqësuesi i fshatit, Xhamal Iljazi, tha se 9 qershori është fest për zgatarasit, pasi përmes këtij manifestimi historik, kulturor e letrar, po përkujtohet bashkëvendasi ynë më i madh Ymer Prizreni. E janë bën shumë edicione pra që nga viti 92 për 30 vite më shumë. Për ky 9 qershor u shëndrua në fest në rikujtim të veprës së madhe të krye qeveritarit par, historik të trojë shqiptare, Ymer Prizreni. Kjo prezencë për neve është një knarësie veçantë dhe është një falenderim i posaçëm që zgatarit i dha një emër në hartën gjeografike të manifestimeve historike, kulturore, poetike e letrare. Drejtoresha për kulturin e sport në Dragash, Liridona Misina, tha se ne si institucione gjithmonë do të mbështesim aktivitete ku përkujtohen figura të ndritshme të kombit ton, në mesin e të cilave ishte edhe Ymer Prizreni. Ky manifestim është një konfirmim që ne si institucione në bashkëpunim me ju dhe me shumë akter do të vazhdojmë të mbështesim organizime që kultivojnë, promovojnë kontributin dhe jetën e figurave të ndritshme të kombit ton. Abbas Çengaj, bashkëorganizatori i kësaj ngjarje, tha se zgatari Ymer Prizreni sot në sofrën e tij bujare, po mirëpret krijues letrar nga hapësirat mbar shqiptare. Para bustit të të madhit, kryeministrit të parë dhe të vetëm Ymer Prizrenit, për t'i dëgjuar fjalet artistike të poetëve nga do që vinë ata, për të parë e për të kënaqur me vallet tradicionale e autoktone e për të dëgjuar edhe ndonjë këngë. Ky manifestim daton që 3 dekada e më shumë e besoj se do të vazhdoj të mbahet këtu në vendindjen e Ymer Prizrenit në zgatarin mikpritës e shumë bujar. Ishte e qetë Troja para mbërritjes saj. Në këtë manifestim kanë recituar poezitë e tyre 42 krijues letrar, ndërsa në fund janë përzgjedhur edhe 3 poezitë më të mira. Gjithashtu pjesë e këtij manifestimi me valle të zgjedhura ishte edhe Shoqëria Kulturore Artistike Bresana. Ndryshe, ky manifestim në rrethana të vështira të kohës është mbajtur për herë të parë në vitin 1992 nga aktivistë të fshatit dhe intelektual të treve së opojes, të mbështetur nga personalitete të rëndësishme të fushës e historisë, artit dhe kulturës. E tani ndrojmë temë të informacionit. Në qendrën Evropa në Prizren, mbrëm është hapur ekspozita e Holokaustit, diagnoza racore, Majup, genocidi nazist mbi Sinti Romët dhe lufta e gjatë për njohje, ku përmes fotografive dhe përshkrimeve për audiencën janë prezentuar vajtjet e Romëve nga nazistët gjatë luftës së dytë botërore. Emër ky që trasohet. Në hapje, kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj tha se kjo ekspozit merr kuptim në këtë qytet me diversitet të pasur, duke marrë parasysh edhe vendimin afirmativ për njohjen e gjuhës rome në përdorim zyrtar. Sipas tij, duhen angazhime konstante kundër diskriminimit të këtij komuniteti. Kohët e kaluara kanë qenë kohët e vështira, i dim që ka ndodhë, kanë qenë veprime genocidiale, pasojat akoma ekzistojnë, gjitha ato që u thanë nga parafolësit dhe të emërtimet të cilat nuk duhet i përsëris, akoma ekzistojnë në këto ditët tona, por unë mendoj se se cilin nga ne duhet të jepë kontributin e vetë që nga dalë ti eliminojmë nga përdorimi këto shprejhje, të hekim nga gjuha jo në përdiqme, edhe të kuptojmë një herë për gjithmonë se diversiteti që ekziston në Prizren, këtë rast, po edhe në Kosovë, është diçka që neve na bën më të fortë e ju që na bën më të dobët. Ndërsa zëvendës ministri i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit Sulejman Elshani tha se krimet e luftës ndaj Romëve dhe Sintive gjatë luftës së dytë botërore duhet të kujtohen, pasi ekziston rreziku që një gjenocid i haruar të mund të përsëritet. Në kampin e përqendrimit dhe shfarosjes i quajtur Auschwitz-Birkenau,
Kjo dit është simbol për holokausin e nazistëve, ndaj më shumë se 500.000 sinti dhe romve në Evropën e kushtuar. Në vitin 1940 dhe në vitin 1945, të paktën 1.1 milion persona kanë vdekur në Auschwitz-Birkenau. 960.000 prej tyre të cilat ishin bura, gra, fëmijë dhe shumë nacionalitete tjera të shpërngulur nga vendet e Evropës e kushtuar nga nacistët. Orhan Butiç nga organizatoja qeveritare Voraj shpreh bindjen se kjo temë është heshtur për kohë të gjatë dhe se ka ardhur koha për ballafaqim me të kaluarën. Kjo është një tema që ka qenë e heshtur dhe e njohur në mënyrët e pamjaftueshme për një kohë të gjatë. Por sot, duhet të bëjmë nderim viktimave dhe të teksojmë rëndësinë e kujtimit dhe ballafaqimit me të kaluarën. Holokausti ishte një gjenocid masiv, sistematik dhe i planifikuar që more miliona jete, viktimash ishin gra, bura dhe femijet e pa pajshën, duke përfshi rom dhe sinti. Ekspozita do tjetë hapur dere në fund të muajit. Në vazhdim të këti edicionit të lajmeve të ndëruar shikues, ju përcjellim të tjera ngjarje të ditës së sotme. Misioni i KFOR-it në Kosovë përmes një adresimi për media ka folur mbi situatën në komunat veriore. Zëdhënësi i shtabit kolonel Andrea Galieni para medjave ka thënë se tashmë kanë vendosur të gjithë trupat në veri dhe se para pak ditësh kanë pranuar edhe 500 trupa shtesë nga Turqia. Galieni u shpreh se në protestat e dhunshme u lënduan ushtarë italian dhe hungarez, të cilët tashmë kanë marrë trajtimin mjekësor. Gjatë protestës, ushtarët u lënduan nga gur, eksploziv të improvizuar dhe armë zjarri. Ishte e qartë se njerëzit po tentonin të protestonin në mënyrë paqësore, por ishte e qartë se prapa tyre po fshiheshin grupe kriminale që tentonin të sulmonin trupat e KFOR-it, u shpreh ai. Zëdhënësi i shtabit Galieni sqaroi se nuk ka pasur koordinim me qeverinë më 29 maj, ditën kur edhe u tensionua situata në veri. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti pas telefonatës me sekretarin e punëve të jashtme të Mbretërisë së Bashkuar James Cleverly mbrëm takoi ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë Nicholas Abbott. Në njoftimin për media thuhet se së bashku diskutuan për zhvillimet aktuale, me theks situatën e fundit në veri të vendit, rëndësinë për deskalim të plotë dhe rrugën përpara. Në lidhje me këtë, Kryeministri Kurti theksoi se sundimi i ligjit duhet të jetë parimi bazë për të ecur përpara. Vendosja plotë e sundimit të ligjit në 4 komunat në veri të Kosovës është e domosdoshme si për largimin e elementeve kriminale, ashtu edhe për një fushat të hapur dhe për para zgjidhjeve të lira e demokratike në të ardhmen, thuhet në njoftimin e Kryeministrisë. Burimet e Bashkimit Evropian kanë thënë për Radion Evropa e Lirë se pezullimi i liberalizimit të vizave për Kosovën që është përmendur si mundësi në media pas rritjes së tensioneve në veri të vendit nuk është opsion. Për të njëjtat burime kanë pranuar se edhe Bashkimi Evropian po shqyrtohet mundësia e marrjes së masave ndaj Kosovës, në rast se vazhdojnë të mos përfillen kërkesat për uljen e tensioneve në veri dhe gjetjen e një zgjidhje për t'i kthyer serbët në institucionet lokale të asaj pjese. Filloi asfaltimi rrugës Besim Telaku në Ortakoll. Në zgatar të Opojës u mbajt manifestimi tradicional kulturor Sofra e Ymer Prizrenit. Në Prizren u hap ekspozita e Holokaustit dhe vuajtjet e romëve. Kaq për këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues, deri në takimin tonë të radhës, mirëmbetje.